Një moment i veçantë në Mirëmëngjes i Kosovë nderuar teleshikues. Kemi në studio Kiana Kryeziun, skiatoren e parë në lojrat olimpike dimrore. Përfaqësimi i Kosovës në këto lojra olimpike dimrore do të bëhet nga Kiana si vjet, kështu që kemi kënaqësinë ta kemi në studio, por edhe zotin Lisar Kryeziun, i cili është me ne dhe na ka bën derë gjatë kësaj interviste. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në studio. Mirëmëngjes. Po, jo, shumë kënaqësi. Na folëm edhe javën e kaluar, kur ishte javën e kaluar përmes Skype, edhe ishte shumë interesant me folë, edhe në fakt nuk e di, ju e keni stresin shumë të madh, po krejt ne kemi përcjell me shumë vëmendje Visara dhe Kiana, sepse normalisht ju e dini që këtë vëmendje ka qenë atje dhe nëse po arrihet kjo normë ose jo, më në fund u arrit edhe është një diçka jashtëzakonisht i mirë, një lajm shumë i mirë që ne e kemi marrë për një sport që nuk është ka pas popularitet, por nuk është që, si më thon, ka pas shumë vëmendje, apo jo, është më saktë me thon, po. Prandaj po them. Po Kiana, kusherë dëgjon këtë prezantimin që të bëhet, që je për, si më thon, përfaqësuesja e parë e këtij sporti që përfaqëson Kosovën në Olimpiadë. Çfarë, si më thon, çfarë po ndjen në këto ditë të para? Lumturi të imase, një mirënjohje e madhe ndaj prindve, ndaj njerëzve që më kanë mbështet, ndaj sponsorave, ndaj selektorëve të trajnerit, zotëri Agim Popovci, ndaj do me thonë është një ndjenje pak kufizueshme e lumturisë. Po dhe babi po besoj të njëjtën ndjenje ka, sepse fjalia e parë që e mirënjohje ndaj prindërve, sepse e din që ke bërë shumë për Kianë, zotë Lisar. Na jemi munduar me i ndajtë mbrapa, me mbështetë në gjitha dëshirat dhe aspiratat që i ka pasë. Për neve nuk ka qenë letë, sidomos sporti skitaris, ju e dini edhe që është një sport shumë tet i shtrejt, me u marrë në mënyrë profesionale me të, në mënyrë rekreativë është i shtrejt e lemo në kësi. Po me performancën e Kianës, ka qenë jo korekte prej nesh mës me i ndajt mbrapa, mës me mbështet. Qëfar ka qenë ajo si fëmi? Ajde se sot kemi pak mundësi me me lujt pak edhe në ato ujë. Ka qenë fëmi shumë i gjallë, shumë i gjallë, shumë fëmi vetë i mësoj ke gjana. Do me thonë, na për ditëlindje ka lujt, kur ka qenë shumë e vogël, rolera. Rolera? Ditëlindja, që farë moshë ka qenë? 2 vjeçare. A, 2 vjeçare. Edhe sa pat njës me folë, edhe na vendosëm me bashkëshortën, me nanën e Kianës, me able, edhe natyrisht si prindë që punojnë, që angazhojnë, kemi shku në punë, kur jemi këthuj prej punës, veç e kemi gjithë këto me rolera në komë, veç e kishë marrë, do më dhe kishë marrë dorën, tu majtë në muret shpizë vetë, u pa të më habit më këtëstarën, thamë qysh, jo, tha, lypim i vesh, tha, dhe, tha, e morë udhën. Mas në skimin, ja prezentum, në skim, njëjtë o një shumë konfort. Po në fakt, shumë interesante kjo, Visar, se ti vetë ke skiua, po jo, ke i merakli këti sporti edhe profesionalisht, dikur, po më ndaj ma shumë edhe si hopi, po merakli sporti, po se po. Qysh vrejt që kjo talenti të fëmija, për shumë, Allah është, nështë ta mundu të me qenë edhe genetika, po jo, genetika lumë në rol gëzat madhe në të punë, po. Talenti vrejt me njëherë, po talenti ka vetëm 5% bazë. Puna është qaja që kryohet edhe... Që të bërë me arritë suksesit, po. Do me thonë, nëse ti përkushtuash edhe punën, ma mërë menja që sa punu me Kianën, do me thonë, kjo ka arritë shumë ma shumë se që e ka pas të dizajnume. Puna me të ka qenë shumë ma pak se që punur me skiator tjerë, po na me mundësi që i kemi pas, edhe me ekspozimin e saj në ditë në burë, do me thonë, kjo së ka arritë, më duke që ka te kalu edhe pritje të tonat edhe të kredin. Kianë, kur e vrejtë te që po ki qef me ski? Edhe prej kur e mpanë vetën menë me ski? Në është ta prej moshës 6 vjeqare, 8 vjeqare, sa e moj menë une në Porovec, në Bansko, në Bulgari e di që e këm pasë shumë dëshirë dhe këm pasë shumë qëtë, do me thonë... Edhe ke pasë guzim, se skimi do në guzim, apo gjithqysh? Po, gjithqysh. Edhe e pritë qatë, do me thonë, gjithdo vjetë atë family tripin që e kemi pasë me shku, edhe ka qenë shumë knasi e madhe. Kurse kër e këm marrë vesh që këm mujtë më marrë profesionalisht me sport, atëherë, drejt me në thonë, nuk kam hezitu as pak, dhe me njëherë e këm marrë si mundësi, si oportunitet për me vazhdu edhe në skitari.
No, edhe babin e ke pas aty. Ma trenirin ma të mirë tjetës. Po jo, se është interesant, kalimi për shumë, se shumë mundet me pas qef, po kur sportit do regula, sportit do disiplina, po jo atër që përmendi edhe visari ma jërët. Edhe ma ne shumica dërzohen aty, nuk mundet me i bo balë krejt atyre ushtërimeve, stërvitjive, regullit që e kërkan sporti. Ti si e dërzoha, po jo? Po, drejt me të mu që kjo regulli i sportit më hapru edhe një farë si poqe, një farë regulli edhe një teme personale. Është diçka që me të vërtet më ka një mu shumë, sidomos në këto vitet e një adoleshentës, diçka që më ka majtë gjithmonë e lumëtur edhe më ka jep shumë emocione gjatë gjithë kohës. Sa strikt ka qenë babi në ushtrimet e tua, sepse unë përbesoj që je marrë disa orë në ditë me skim? Po, zakonisht babi nuk ka qenë me mu. Në herë ka qenë, në herë s'ka qenë. Po, zakonisht kur ka qenë shumë strikt, edhe shumë direkt, edhe shumë kom gullë. Ndryshë për shpisë, ku shikoni një film ose ku rrinin shpi aty? Do më dhona, sporti për me këto e do, na? Po nuk ka... Qështë e pon që dalime, që ndamje? Nuk ka opcion tjetër, do më dhona, nëse do më marrë me sport, atë e duesh më marrë me sport. Me ditët e sotme, do më dhona, sporti mu nuk është pasion. Sporti ka fillu më bu profesion. Nëse do më marrë me sport në njërë profesionali, duesh më bu profesion, nuk ka mu, une përshkëj, përpunoj një avë, edhe pelo mas nejë se une kom talent edhe muj më zhvillu. Do me thonë, duesh më përkushtu 100% për ndryshë nuk kime milion kur farshaje. Ti mund është më marrë, kërkushin nuk të ndalon. Edhe pse, une përvejt, si hobi. Po dhe nuk është ajo nej, sa do më marrë, sa do kohë që mund është më ja përkushtu sportit, dhe e ka më qenë shpërblyse për ty, për shëndetin tonë. Po, me kualimin e kohës edhe ju spjegua dhe maherat, sportin nuk është një pasion i lirë. Nëse do më marrë një profesionale, me ta do është më përkushtu edhe do është më vendosë. Me konsideru të aman profesionale? Po, edhe nuk ka, nuk mund është me bo, se është shumë i kushtushëm. Sigurisht, Kjana? Edhe me kohë edhe me mjetë. Edhe me mjetë, po. Sigurisht edhe në mënyrë dhe qantë skimi. Kur ti mendove që unë mujme qenë nga qme për olimpiatë, nëse lojrat olimpike janë një andër shumëve. E krejtë sportisëve në gjithë botën, absolutisht. Po, edhe andër e lërë, këtë në shtanë? Unë e këmë pas pikësynim, së pari, e këmë pas andër së dyte. Olimpiada ka qenë diçka që nështëta e andërën që të sportist, dhe është një andër e bu me realitet, po është e bu me realitet për mes punës që na e kemi bu. Unë prej që i kam bo pjesë e reprezentacionit të Kosovës, ekipës A, kom pas shumë përparim të madhë dhe kom vrejt dhe gjatë kësaj kohë kom menu që një me është diçka që në mujme më rri edhe nuk është qaqë largë sa duket apo ndihet. Po në fakt se, jo, e dim që të azëm për këtë sport, si të më specifikisht, konkurenca është shumë e madhe, konkurenca është shumë e ashpër, se po flasim për njerës që i kanë kushtet, i kanë vullnetin, i kanë alpet aty, edhe i kanë vendet aty, edhe kanë shumë atlet qasin, plus ato që po e thime vazhdimisht që kërkën kushtet, kërkën për kraje. Ti tash, si më thonë, në gara je e barabart, pavarësisht të vjen prej Kosovës, a prej Austrijës, aty je si e barabart. Qaj ka bo që dalimin të ti, si më thonë, që me arrit, me realizu normën edhe me qenë në olimpiadë. Qa po menon? Êshtë puna me madha që i ke bo? Kjo, me arrit normën është si, nuk përdi që me thonë, si kur te kalën, te qenë një dirë, edhe ta një mu me qela pet, a dirë, apo me hia pet, me kalu ka që e rrugë, nuk duket a që fështirë, po është si një barirë që do është me thy, kur e merë kriterin e parë, kriterin e dytë, edhe pas të në tani është diçka që ti mësosh me ta, edhin që që kemë rri, edhe edhin që me mri a pet, po sigurisht është që vjen nga puna e madhe që e kemi buna, është pasu e punës e madhe që e kemi buna. Edhe reflektimi asaj, që shë pritë? Kur Kjana e kaloi normën? Ja ka bu një prank, po, Kjana. Di që ja ka bu një prank, tregon pak se është shumë i rëndësishëm ke emocioni pritë. Me tregu drejten, unë punoj si gazetar, edhe herën e parë, kur e kemi pas, e kemi e ndje që olimpiada është e prekshme, ka qenë me Tonin edhe me Majlindën, me Toni Kukën, më starojnë. Ata kanë qenë nështë qaj qelëci i parë i mundësis për me shku në olimpiadë. Që në ka bo me gudzu me ndru. Me gudzu me ndru, exakt. Se na e kemi pa olimpiadën, vetëm televizor, generata jonë ka qenë qaj generata fatkeqe që nuk ka pas shantës me umarë me njërë profesionale. Edhe Kjana tu zhvillu, une tu i të thonë, kemi shanca,
Do më thonë me andru. Shishe ti qatë shanse, shishe të kjana, apo si më thonë, analizojë diçka? Po e shem bas të punës edhe bas të rezultatit që e merë mbrapa, e shem bas të suksesit që performon edhe me një moment caktum, kjo filloj me u e dhonë qatë rezultatin edhe unë e thësha, okej, hajde të shtim veç edhe pak, hajde veç edhe pak, hajde të këshojme api bëkallon, se mosha e tilë, është shumë problematike. Nuk jam këtu vetëm prind, nuk jam vetëm si trajner, nuk jam vetëm si jam doktor, taksist, psikolog, nutricionist. Kërejt në një. Kërejt në një, edhe nuk jam që jam i mirë në këtë punë. Po pasioni edhe dëshira jonë për me e shty për para kjanën për me mujtë me mirë. Kjo ka qenë... Jo, kjo thas... Faktikisht kjo ullë shumë, unë nuk e parë... E parë është vetëm atë pjesën e parë, edhe mas nejë se shtegu është ashtu i konfigurum që e shep, po mu nuk e shep, se dhe që bjenë me një të pozet marë, dhe me një sekundë, unë e mu nuk e pash, deri sa im ledha senet, hypa në skia, u shdrypa të poshtë, kur po mri poshtë, kjo po kanë poshtë, po rrinë, unë o nalla po afrona ka dole se brenga ma e madhe është lëndimi. Një lëndim i vogël mund me nalë karjerën që aty edhe do me thonë përfundon kritë kjo muhabet. U afroa ka dole edhe kjo me një moment po ma bënë, tha pe vreqi po kanë, tha shqka ki, tha nuk e kum kry, tha kum dole disk. Edhe unë tha shqysh dole disk në garë. Disqualified, tha dola disk, tha shqysh dole disk në garën e fundit, normën e... Adin do me thonë... Shqy kërë fundit, krejtë. Po se ka qenë, kjo koha ka qenë shumë e limitume. Na përpos që kemi luftu me shumë konkurent, kemi luftu edhe me kuhë, do me thonë, ka qenë krejt predispozitët, kanë qenë kunder nesh. Edhe me një moment, unë e pa afrona, ta është, po në regullë, që nështë, kemi qa në bu. Me provu e provum, do me thonë, nuk është që, si, kjo ja nisi me kishë. Jo, ta e kom marë, që është e kem marë, ta e kom marë, se ato kohë në atë janë që ato që t'i japin edhe... Ti veq e dhije që... Po, po mes kohës kom ri me logarit që kështë e i kom marë. Jemi në qatë nivellin... Se e bonë këtë prejnkun për babën? A, me që hajtë? Veq, se hala nuk është prind vetë, nuk të emocionin, ha? Bash, nështë ta po, nështë ta po. Se, e di qëfar ka mujtë me ndje babin atë moment? Që tash po i shkëllqesi, ti imaginon në qatë moment? Bobi ka qenë shumë emocionum. Do me thonë, përpos që kemi pasë ju tregova, shumë ka ndru, mrena ditës e ndryshin garat, ndryshin kriteret, ndryshin... Ne ishëm në përfundim, norma duke me konfirmu dheri me 16 janar. Unë nuk më isha me leju vetit qatë mësë për krahjen për me lonë mas 4 vjetë edhe një mundësi tjetër. Edhe i thasht, qërë thasht ti, e ki qatë potencial, e ki qatë mundësi. Mu më ki mrapa, vetëm du është ti edhe pak me shty, se une nuk muj ma shumë mu me buho fizikisht. Du është ti pak mu vendosë edhe me shty vjetën për para. Kjo që aty e u pjekë, si me thunë, me një moment, edhe tha, okej, tha, une jam për me... Jam shumë e vendosë, unë kom vendosë, ta që ma merë me nga që muj, edhe i kemi pas 3 garat e fundit në 3 ditët e fundit. Edhe... Shumë mirë, hini, e fitoj të retën, kur e fitoj të retën, masë një sa ma shumë që afreshim, a e stresi shkë këtu rritë edhe ma shumë. Qa është të po? Se, me një normë, e din që i mund është, po, okej, kemi tentu, edhe nuk është marë edhe me hupë, kemi pëllot ekipe Qipërës, kemi ekipe në Maqedonisë që nuk kanë mrime, me konfirmu. Unë e përfolit tonë kohën për kategorinë e femnave, se aty jemi koncentru. Ka ekipe tjera që kanë investu një kohë shumë gjatë, edhe nuk është marrë edhe mësë me mërinë normën olimpike. Êshtë thjeshtë, është piramida e suksesit të një sportistë. A kështë dojë veqë edhe pak të Kjona, se unë i kemi dëgju disarë, për shumë rëfimet e Majlinda Kelmendit, edhe Norës, e Distria, se atyre gjudistëve, që e kanë bo, thjeshtë, në kanë bo me ndru, thjeshtë edhe me guzu me ndru ato që e thamë edhe majrët, po të azom është puna që po thuhet vazhdimisht. Sa të azom, kohë në ditët i lenë për sportin, për skimin, për shumë, duke përshin gjithë qka, nuk e di, qa është rënë tjetër fitness, krejt angazhime tjera që i kje rrëth sportin? Po, unë me skiu këtë nuk moj, në Kosovë është e pa mundu përshka këtë kushteve dhe të infrastrukturës që e kam, vetëm nëse du me shku me skiu për qef, në mënyrë me shëshnim, po, në mënyrë private. Për gara nuk ka shtigje që mund dhe shme skiu? Jo verës për shavën, jo në korrek, jo në gusht për shavën. Jo, asdimrit, jo, na gjatë dimrit jemi të i një garat në Balkanim, të i një garat në Evropë,
jemi tu skiu në Evropë, për shkak se këtu thjesht nuk është e mundur, na jemi tu e po që ashtu ndodhë me Brezovic, ata një dhe cilëshojnë teleferikat, një dhe cilëshojnë, e kjo është, nuk është e regull ndaj neve që me shku me hup kohë. Kur mundemi me shku jashtë edhe i kemi kushtet. Sa ku ndonë për sportin, për shumë ditët? Përveç shkollës është aktiviteti kryesor që ti e kje? 2-3 orë, 4 orë, okay. Nështë ta, maksimumi. Mm-hmm. Po, përgjithsi, nëjëherë e sakrifikoj edhe kohën teme personale, ku në bjerë me nejtë një muj e gjysë, 2 muj, në për hotele, që pa duket shumë mirë kështu, po drejt me thonë kjo ku e gjatë larg familjes, ka një ndikim psikologjik tek personi. Në mësim në shkollë sa të ka pengu ose sa të ka lecu ose sa? Kam pas probleme me mungesa fillimisht, po pastaj ja kanë fillu edhe me më përkra kur e kanë po edhe ata që është e mundur edhe diçka që bohët. Në shkollë edhe unë e provoj që... më konë shumë e mirë. Bravo. E kur e kuptun që ti je tashmë përfaqësuesja e Kosovës në lojrat olimpike. Ndoshta mas kriterit të parë, kriterit dytë, aty dikun. Që po afrohet. Po, vetëm se kur e morën lajmin, sikur të gjithë ne që Kiana do ta përfaqësojë Kosovën në lojrat olimpike. Ha, më thuaj opinionin e përgjithshëm. Opinioni për e para në fakt që më ka shkruajt nga ky shkolla ka qenë kujdestarja jam, e cila më ka shkruajt që sa e gëzuar dhe krenare është që më ka si nxënëse. Pastaj kanë qenë edhe profesorat të cilët më kanë përshere, më kanë qenë në përstori në Instagram. Dhe më përgjithësi kom pas përkraje shumë të madhe nga ona mediale. Edhe absolutisht është kjo e meritumë, na veç e bojmë të tyren, dhe i ku guzojmë e ndru tash, visa shumë shpejt në e kemi gara ta, po jo, në olimpiad, po, edhe është, se më sporti o sfit, se cila është sfit. Kiana, na du me qenë mas pari real edhe është korekt, mas me lypë, diçka që e dim që ka me qenë shumë shtirë më arritë, Kiana është si vjetë viti parë që garën si profesioniste. Se me 16 vjeçare, gjitha femat edhe moshkujt hynë në kategorinë pro. Praktikisht në Federatën Ndërkombëtare të Skimit, ku garojnë me gjithë atletët e botës. E na nuk kemi as ndarje të moshës, as ndarje... Ti e barabart me 25 vjeçare që ka... Kjo është e barabart me Mikaela Shifrinin, me Sofia Gojin, do me dhonë kjo ka me garu nëse bjen, ka me garu me tu. Kiana është në fillim të karrierës. Absolutisht. Është viti parë, është mirë edhe është një shpërblyesë shumë e madhe që ka mri mas pari me përfaqësu shtetin e Kosovës në lojrat olimpike. Me normë, jo me ftesë. Me normë. Do me thonë, përveç gjudizve, e ka Arbi Pupovsi, Albin Tahiri edhe unë. Po, bravo. Po, pra ndaj të përmendi, po. Qka është me rëndësi më cekur që për me dasht me andru medale në skem, duhen projekte, duhen angazhim, duhet... Pa jo që është e sigur të është që Kiana ka me qenë, do është duhet i ta ketë shëndetit, po të faktën edhe një 4 olimpiada, po jo. Për shkak të moshës që e ka, edhe është një përmoj. Edhe këmbullësisë edhe sportivitetit që e ka marrë këtë punë. Edhe përkraje dhe shumë të madhe, se pa përkraje kjo punë nuk ishë bo, pa përkraje në familje, së ratë parë dhe mandi krejtë miqve atyune që ju kanë përkraje dhe ju, po jo. Me na përkra, na kanë përkra mas shumë të miqt që të cilët kanë qenë në gjarja dhe që ka përndodhë. Në moment saktum, na kemi metë pa të mira materiale që tojnë edhe aty ka ardhë sponsorat si Swiss Premiumi edhe La Caluti cilët i falenderoj. Edhe na u kanë gjetë momentet kruciale të kthesis të madhe në karierë të Kianës. Federata Skitare Kosovës, Komiteti Olimpik dhe Ministria e Rinisëve Kulturës dhe Sportit. Faleminderit që ishit me ne, Pistar, Kiana, shumë sukses, se na kemi me të përcjellë dhe kemi me botë tifo e krejtë sy e vesh e zemër të ti. Faleminderit shumë. Edhe këto t'i edhin që e keni përkraje shumë madhe nga pusht ashtë në rrasë konkret, nga Kosovë. Faleminderit, Pistar. Faleminderit, o juve për kohëve. Edhe juve si print, shumë urime edhe përgëzime, sigurisht. Gjenja është totalisht ndryshe. Absolutisht, po. Do shkojmë në edicionin e tretë të lajmeve për sot.